goddamn fantastic. Gorat kuizi Europa me ofër, ne patëm fatin që të përzgjidhemi si shkollë pilote edhe në gorat regionale dhe republikane nxënësit tanë zunë vendin e parë. Kështu që me të arriturat e kësaj shkolle ne jemi të kënaqur. Unë kam qef shumë me studiu kjo jashtë. Unë jam Lili Mejkastrate, jam në klasën e 9 në shkollën fillore Avni Rusteme, nga fshati Karaqeve Epërme, nga komuna e Tardanë. Dëshira ime që është Kosova të hinë në BE. Përshëndetje, unë quhem Mentor Kastroti, jetoj në fshatin Karaqev, klasa 9, shkolla Avni Rusteme. Ashta sa ma shpet pritëm me hinë Evropë dhe bashkimin Evropianëve, mujnë me studiu dhe fëmija jashtë, na. Ma të lirë me hes njerës, ma të për shkollë, për kretë. Unë jam Bjondina Kastrati, jetoj në fshatin Karaqev nga komuna Kamenicës. Kam zhvilluar mësimin në shkollën Avni Rustemi, ku edhe kemi fituar garën Evropa me ofër, dhe tani kemi fituar shpërblimin që do vizitojmë Evropën për rreth 11 ditë. Përshëndetje, unë jam Flamur Kastrati nga Karaqeva Epërme në klasën e 9 të shkollën fillore Avni Rustemi. Po, dëshira e jonë, e familjes tonë që Flamuri vërtet të studi jashtë, edhe jashtëzakonisht është duhet përmesu anglisën e vetë. Thank you.
përket shkollimit, kisha dasht, nëse ka mundësi, më shkollu jashtë Kosove. Unë jam Djelza Kastrati, nga fshati Karaqeve e Firme, prej komunës Kamenicës. Jam klasën e 9, shkollën fillore Avni Rusë. Again, congratulations to you, but congratulations also to all the participants. Now you get your well-deserved trip to various countries in Europe. You'll be young people, young ambassadors for Kosovo. You will show the rest of Europe the ambition and the enthusiasm in Kosovo over Europe. I certainly look forward to getting your stories, your adventures when you come back and hear from you. You jeni vlera jon, you jeni ata young Europeans të cilët ne dëshirojmë të shfaqim më shumë dhe kjo vlerë është diçka që edhe Kosova do t'ia sjellë Bashkimit Evropian. Duke dëshiruar edhe një rrugë të mbar, ju përgëzoj për suksesin dhe shpresoj që do të ktheheni shpejt. Faleminderit. Thank you.
an Argonaut search for golden fleece. Emocione kur i pash familjen na bëshin me dorë. Edhe sot më kujtu shumë kur i pash të faqja internetit në Facebook. Fotot kishim ndonjë shumë mirë edhe më ka pëlqyer shumë. Sot e kanë testin. E kanë vlerë. Testin kom të arë. Inshallah e kanë kalu mirë. Inshallah. Eja, dimoni ku marru më galzu. Qysh më ga do këdeti prej largi. Le më gërhina në të si gejt, ha? Hira barë, hira barë. Do t'i dishtu mjetë të t'jatë mu. Po hira barë, që me ba. Në që s'u zojke? Nej, se t'i... Se s'i bazeri, t'a po? Jo. Pak, ma gjemë, ma gjemë. Të këna fa urën një vëzëj të dys, edhe në shkojmë një rani dheja se e t'lejta e rritur e kanë të kime. Happy birthday! For you! For you! Shumë mirë po në. Po, shumë ekspire me të këtë. Po, shumë mirë po. Si ka jo me e kujli për pësova, hilën e njojë. Me të dur në aksim tëre. Sot shkallu të dana shumë mirë. Të dira kishës që e karakterizuan të gjitha simbolet e Slovenis. Simbolet e Slovenis. Shkon me njërë të kalë, dhe të matë. Edhe ke ajo e mirë dryna që i famë atë. Ta shkë në barë, me njërë të qenë. Ta shkë shko me i në mëne, dhe le të nisim për në Evropë. Hajde për shkojë. A i rritur jo tash? Po, ban me shku në kitë restaurant me ungrë t'i shka. A më në më lehaj mishin e derit. Ta e përdorin shumë. Pra hajde litë nisëm i për Evropë. Hajde po shkoj. Tamta bine, soferam tamta bine. Tamta bine, soferam tamta bine.
dan ri dan am rim rim cimtan ban ano parad mamun lul rama mida fitese mutesinum sikka kel tim chik pe tim yiro ai sti tena tarabe am rama tu yewolu Lambda mine, soferam, lambda mine. Lambda mine, soferam, lambda mine. Lambda mine, soferam, lambda mine. Kosovo will have to adopt the European legislation and also to implement this legislation. So when Kosovo can do that, then Kosovo will be ready to enter the EU. Vizita që bënëm në Komisionin Evropian për shtypjet shumë të mira, na pritën mirë, një me djelëzët e aki që me studiuat dhe shka bënë. Kam shumë qefë me studiu në Evropë se bazë vizitës që i kemi bo Komisionit, kom kuptu që janë shumë të sjellë, shumë na kam pritë shumë mirë, edhe kanë ide të reja për zhvillimin e arsimit si në Kosovë, si në këtë venet e Evropës, edhe kam qefë me studiu në Evropë, se jo. Sometimes. Okay. What's your favorite team? My team won the European Cup twice. Oh! That is impressive. That is very impressive. That is very impressive. I'm going to shake that man's hand. Good man. Më mësu ma shumë,
gjitha këto për me mujtë me hynë në bashkimin e Evropian. Unë e përqe shumë e emocionume, veqë kër e pa tabelën, pa res, rriqa me pa këllën e i këllë i gjdo moment, nuk mundu me pa deri sa kërëm dukë për para me si defensi, këllë i këllë, si dhe mështë të dhe në këtë drita, shumë. Komisionit Evropian ka qenë një privilegj i madh për ne. Pritja e tyre ka qenë shumë e mirë dhe kemi kaluar 3 orë shumë argëtuese me Jonathan Hill dhe njerëz të tjerë që na kanë pritur atë. Kemi biseduar rreth gjërave të ndryshme, rreth integrimit në Bashkimin Evropian, studimit në Bashkimin Evropian, Erasmusit dhe gjërat të tjera. Kemi biseduar për biseda argëtuese si që janë sport, muzikë dhe tje. Ara Paris, 1h du matin. Ils ont trouvé un chauffeur gentil pour les raccompagner à Place d'Italie. Po, edhe kur vizitum Komisionin Evropian, qështja që vizitum ishte për edukim dhe për që fëmijët të edukohen dhe mënyrat të ndryshme të edukimit, si që janë edukimi në shtetet të jashme, të studion në shtetet të jashme. Një pyetje imja ishte se a do të kishë mundësi që ne të studionim jashtë dhe po të mundësishim në Bashkimin Evropian në shtetet e Evropës, a do të ishte ndihma shumë e madhe dhe ata thanë që normal ndihma do të jetë e njëjtë dhe për secilin student do të ketë mundësi shumë të mira që të studionë në cilat do shtetet e Evropës atë drejtim që ne duam mësu shumë të. Letë nisim për në Evropë. Hajde për shkuar. Especially among the young generation who got education abroad. There's lots of willingness to invest. You need the money, you need investment to go there as well. And the thing what Kosovars need to deliver is in issues like rule of law, this has to be done in an easy way and without corruption, without the need that you need to pay somebody behind your back. Yes, say, yeah, I give you the money and then you do that. That has to stop as well. But that has to stop at all levels, high level, low level. Thank you.
abres tus manos y dejas que te pueda ayudar. Contrataré a 1000 payasos para disfrutar. Este es un buen momento para sacar lo que hay adentro y cantarle fuerte al viento de lo que tú eres capaz. Para que rían ya la noche y día, hay carcajadas que te dan la vida. Que no se escape ya ni un solo día, y que nadie te diga cómo tienes que andar, y que nadie reprima tu manera de caminar. Gjëra e rëndësishme për ne deri tash që kemi kaluar në Evropë ka qenë hyrja në Parlamentin Evropian dhe në Komisionin Evropian. Gjëra ka qenë shumë rëndësishme për të gjithë ne dhe takimi me personalitete shumë të larta. Ka qenë shumë rëndësishme takimi me Luna Gjekun. Edhe biseda që i kemi bo këshilla që në kalon ka qenë shumë mirë në Komisionin Evropian. Adompare remta da tunda la la nimba ta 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 po ade ku ja nolm so ta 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 Neve ato të cilat i kemi pa në këtë udhëtim që e kemi pas në për Europë, jemi dëshmitar të asaj se Evropa është shumë largë prej nesh në ato që neve i kemi në përshkolla tonë në Shqipe. Andaj, me shpresë që edhe Kosova të ketë ato standarde që i ka Evropa në përshkolla tona. Unë shpresoj se në të ardhmen do të përmbushen edhe këto kriteret që Evropa neve na i parashtron për antarësim në Këshillin e Evropës. Jam shumë i kënaqur, që ka dëshiroj që edhe në të ardhmen sukseset e shkollës sonë edhe të nxënësve tonë të vazhdojnë vetëm të rriten, e jo ne të kënaqemi me këtë, në të ardhmen dëshiroj që sukseset të na shtohen. Mendimi që kam pasur më herët për Evropën ka qenë shumë i mirë, po kam mund të mësoj vetëm teori. Tash që i kom pa në praktik, mendimi ka ndryshuar akoma më shumë për mirë. Jam shumë impresionuar nga qytetet e Evropës. Po, kisha pas shumë dëshirë të studioj arkitekturën në Evropë, sepse ka zhvillim më të madh. Pjesa më e rëndësishme që e ka ndryshuar mendimin tim për Evropën është pamja e kulturave të ndryshme, e vendeve të ndryshme e tjerë. Gjatë këtij udhëtimi dhe bizetave në Parlamentin Evropian kemi mësuar shumë për studimet në Evropë si Erasmusit dhe gjërave të tjera. Profesioni im në të ardhmen shpresoj që të jem një muzikante në instrumentin e pianos sepse atë kam qef edhe ta studioj. Një herë jam edhe në shkollën, kam qenë edhe në shkollën fillore të cilën e kam kryer rreth 7 vite dhe shpresoj që ta vazhdoj edhe në shkollë të mesme dhe në studimet të cilat shpresoj që studimet të studioj në botën e jashtme.